Përshëndetje të dashurmi dhe mikesha, ja u kërkoj takuan përsëri për një mësim të ri në gjuhën italiane. Në radhë të parë do doja të kërkoja ndjesë për mos dhënien e mësimeve javën e kaluar, sepse kam qenë ka qenë një javë shumë e ngjeshur dhe nuk kam gjetur një mënyrë ose një sekond të lirë për të bërë një video. Në fakt kisha përgatitur, kisha një javë që kam përgatitur këtë, por nuk kam gjetur një moment për ta bërë. Dhe tani siç e dëgjoni, kam në sfond këngët për fëmijë, sepse kam lënë erën aty për të parë 2 sekonda disa këngë në YouTube që të ke mundësi që të bëj video, sepse në qoftë se më shikon se jam duke bërë video, vjen këtu edhe ndërryn. Në rregull, ja ku kam tani edhe 5 minuta për të bërë dhe këtë video, që të sqaroj diçka. Këtu kam marr pra 10 fjali, kam marr 10 fjali që janë 10 fjali që përdoren shumë në gjuhën italiane, sepse shikoj për më të komentet ndonjëherë vinë ca gjëra, domethënë që nuk janë ashtu si kam thonun. Edhe që kështu po jap gratis, po jap tamam si duhet të bëjmë, domethënë, sepse kam thënë si mund ta bëjmë, a jeni të zotë ta bëjmë, e tani gjitha mënyrën, sepse duke parë mamën time, gjithmonë nga ajo nisem, që nuk i thot sakt gjërat, kam vendosur që t'i jap sakt këto fjalit. Pra, prepozicioni semplici, fjalit të thjeshta. Si mund të themi për shembull, një minutë se jam duke folur në telefon. Themi un secondo sto parlando al telefono, pra një sekond jam duke folur në telefon. Pra sto parlando jam duke folur. Pra themi i themi të dyja bashkë, sto parlando, jo vetëm parlando, po sto parlando. Ok, e dyta, ho lavorato per molti anni a Milano. Pra kam punuar, ho lavorato per shumë vjet në Milano, pra mbani mend kam punuar. Che cosa hai cucinato oggi? Pra çfarë ke gatuar sot? Hai cucinato. Çfarë ke gatuar? Ke gatuar. Dove sei stato oggi ose ieri? Pra ku ke qenë sot? Ku ke qenë dje? Dove sei stato? Ku ke qenë? Che cosa è successo? Çfarë ka ndodhur? Pra che cosa è successo? Në qoftë se shikon, unë i kam nënvizuar edhe me stilolap, si të shikonin se si duhen thënë, që duhen thënë bashkë dhe si duhen thënë. Perché piangi? Pse qan? Dimmi tutto, më thuaj gjithçka. Stavo uscendo, per questo non ti ho risposto. Isha duke dalë, për këtë arsye nuk t'u përgjigja. Stavi dicendo a Maria di non preoccuparsi. Po i thoja Maris, pra po i thoja, stavo dicendo. Maris, që mos të bëhet merak. Che cosa hai studiato all'università? Çfarë ke studuar në universitet? Pra, hai studiato. Che cosa ti piacerebbe fare in futuro? Çfarë do të pëlqente të bëje në të ardhmen? Në rregull, këto ishin disa fjalë të thjeshta se si mund të themi në jetën e përditshme. Është mirë që të mësoni përmendës që kur të flisni, të dini si t'i thoni. Gjithashtu, mos harroni dokumentet për shitje. Pa janë dialogjet 5 euro, që janë për jetën e përditshme ku shkojmë te tregu, ose te pazari, ose te farmacisti, te doktori. Dhe të tjerat janë 100 fjali, që janë ndarë në dy grupe, një 50 fjalit e para italisht dhe shqip 3 euro, dhe 50 fjalit e dyta prap italisht dhe shqip 50 euro, më fali, 3 euro. Në regu? Në qoftë se jeni të interesuar, mund të lini një koment ose një mesazh tek Gjuha Italiane gratis. Faleminderit për vëmendjen dhe muri dëgjofshim.